Haide, bem çik muhabbet intelektuale as më mirë. Flasim çik me Tonin, ha. Kalemi me Ton konversacion. Haide, Toni. Po Ton. O po, pas ka Covidi. Po le kujdes antenën 5G që ke aty ella. Jo, s'ka lidhje, po sa e kalon se Valentinin më kam një kështu një. Çfarë? Se Valentine. Nga që e kalon vetëm. E kaloj vetëm gjithmonë se muren. Ah, se fle, fle nudo. E po nga që prestëm për qafoj në një natë dhe mos. U vjen në ufo. Nëse unë dhe kështu si jam, edhe kështu si jam, kam ardhur këtu për të bërë një parashikim super serioz. Parashikim, a? Parashikim, sot jam Nostradamus. Oh, çfarë do ndodhi aman apo çfarë do ndodhi më? Tani, pavarësisht, ju i keni dëgjuar fjalët që qarkullojnë, jo do dënohet, jo s'do dënohet, Sali Berisha, jo do japin këtë dënim, jo atë dënim. Aha, për Berishën apo për sa tra... po, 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 ishte, po, bra. Në pandemi e rea, në kartë në Jalena, ku diu. Po, në të tretë botërore. Po, ne flasim për këtë që na prekin momentalisht. Po. Parashikimi im është ky, Sali Berisha nuk do dënohet. Si nuk do dënohet? Nuk do dënohet, edhe në qofë se ndodhë që e shpallin fajtor për këto krime. Edhe po tjetë fajtor nuk do dënohet? Edhe po tjetë fajtor nuk dënohet. Po si ka mundësi? Nuk dënohet. Po ti marri me radhë, ti analizojmë. Ha njerë. Dënim në arrest shtëpie nuk i japin dot. Po arrest shtëpie është ai, si. Po. Duhet të gjejë një dënim tjetër. Po. Ashtu. Burg. Qa? Burg. Po ju më ka kaluar moshën, është mbi 80 vjeç. Po. Nuk bëndon. Pushkatim, jo. Jo, jo, i kemi kaluar ato, s'janë me ato. Po kam zhik, ta që, raje me kam zhik, apo? As kam zhik nuk kam me. Po që s'te dhe dënime po dhe taj? Po, di gjo mua ta shi bol folje kështu për charter, bur. Unë jam sëmur më lërë të ashtu. Shërbim kështu, pun të detyruar, ka kaluar moshën, mbi qa do rje, do lye i mure, do lye i gure, qa janë këto, nuk i bëndo. Kam gjelur vetëm shërbim në komunitet. Shërbim komunitar, a? Po, do me thënë? Shërbim komunitar që Robi e bën në bazë të profesionin që ka. Po, ai është kardiolog, do jetë kardiolog për popullin, domethënë. Ashtu mendoni ju që jeni njerëz të thjeshtë, po ai s'është thjesht kardiolog. Po çfarë është më? Kardiologët kanë disa faza. Për shembull, ke kardiolog pediatër që merret me fëmijët. Specializime. Specializime. Faza. Faza, nice. Ke kardiolog të përgjithshëm që merret me njerëzit, ke kardiolog për pleq, kurse ky është faza më e lartë, është specializimi më i madh, është kardiolog diktatorësh. Si kardiolog diktator. U, që ka qenë atëre të xhaxhit. U, që ishte xhaxhit më. I xhaxhit, po tani ne nuk e vëm se ne një diktator kemi tani. Si ke një diktator? Ma. Po, po, dhe po ta dënojnë ashtu. Po ta dënojnë i bie dhe doktori Edi Ramësaj. O sa gallati si, ishte ashtu. Do vem, do vej ai natën kur e kapin Ramë këto ankthet, këto kriza dhe di, e kupton? Është shumë stresuar. Kur e tepron me punën me një. Në vend që t'i japi qetësues, ai do t'i japi ketamin. Çfarë ketamin? Adrenalin kuajsh. Mos. Nuk do merret vesh çaj ndodhi diktat kshu, këtij që na drejton drejtuesit ton. Po çfarë do merret vesh ai do ecim 4-4 kam dëshirën. Do ishte vetë që kam me duar. Po. E vërtet nuk ja marr do ecim si kalëlla. Do merret vesh sot ai. Do i vinë në do Hungari. Si thot shpreha nuk ja marr do të mëlçit ujkut në qaf. O o mik. A, kështu që çaj bie vetëm të mos. Ai do dali e do jetoj jetën. Do të çenga çik me të futur kë mua beta bur. Do ishte bukur po ta dëmonin ashtu që ta bënin. Ideja është që kur je i pafajshëm, dakord, po dhe po ti je i fajshëm mos dënohesh dot, kjo është me të futur apo? Ka ndodhur disa herë. Ajo pasaj ndryshon puna. Mirë tonë, rrofsh për lajmin e mirë, çfarë them? Ore, për Shën Valentinin, nga ishe? Se të pa me njërën, të pa me njërën. Dhe në 12 me të shpis, pasaj dollën të shpis nge la unë në shpi. Ama i se është batu të vjetër kjo burë. Po që atë theme? Me dashnore të burë. Pyet, po... Po ja the pra që parë se po arrobet. Sa s'kam tha, jam fto, se s'kam tha. Se rritë e veto. Se vuan baka skleroza kjo panes. Jo më mos është për ditë, thosh mos për Shën Valentin e ka fëtër. Ishte vejt, ah, okej. I ka rëgjuar 200 euro. Ti... Sa i si ka të fëtër? Mos i thuaj të gjitha në live. Natën Toni. Hajde të shkuara. Se kam takim sot. Mirë, hajde. Po si pra. Kujdes kyçin. Fala kyçin. Inshallah është një çik i mirë.